Kristin. Se s'e toleron njeri tjetër të lloj loje. Ma distancë. Se preka. Më shtyve. O i lirë, o rob i Zotit, zemrën bardhë. Servile molli. Të kam trembur dy herë dhe Po më trembur se prej të marrë që s'pret? Trembur shumë lehtë. Me këtë me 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 këtë shoqen tame. I ke qujt gjitha servile. Me këtë shoqen tame e kam mirë. Gjitha. E di që më po pret që të tregoj bajamet, po. Mos je kështu i fshehur me atë gjën. Jo, s'kam prekur. Më ke prekur. S'kam prekur. Futu këtë dhe shiko. S'kam prekur. Futu këtë dhe shiko. S'kam prekur, valla. Më ke prekur, ma ke zënë shapkën. Po. Ma ke prek shapkën. Dhe po e godet në këmbën time. Jo, mos jam tu prek. Ti tu ti më prek mu me. Thjesht kam këmbën. Edhe unë kam këmbën. Dhe më ka ngecur këmba. Edhe unë kam këmbën, edhe mu më ka ngec. Je duke e goditur. Jo, s'jam duke goditur. Ti e vendose atë. Po unë e vendosa, po të shihin atë dy e kena prek. Po e vendose ti. Vendose diku ku nuk na prek të dyve. Shty më me në ti, të riqu. Nuk mundem të eci pas se është shumë e Po hollë ec, ec më mrapa, edhe nuk e prek. Nuk mbaj dot ekuilibrin. Shku ti. Nuk mbaj dot ekuilibrin. Shku ti. Afroju di. Mas një se bën dot atë lojë. Afroju di se shku një paket. Afroju. Edhe rri deri 20 vitit mësh. Ja, sa ku jo zgjë me pa me bajamet. Se bën me mua atë lojë. Po ku ke bajamet ti? Do t'i shikosh? Po s'ke bajame ti. Do t'i shikosh? Po s'ke bajame. Do t'i shikosh? E di ti. Çka ke, pse shikon ende, ke frikë? E di ti. Nuk kam frikë, po pabesit. Do të më rujt gjithmonë, me kem vigjilent. Mendova që kishe sytë pas koke. Jo, s'kam. Si e si më? S'kam si di. Mos më prek. Ti më prek i Jo, pari. ti e ke këmbën në ajër. Ti më prek i pari. E ke këmbën në ajër. Ti më prek i pari. E ke këmbën në Po ajër. çka ka rëndësi, ti më prek i pari. Po sepse ti e vendose Ti kur më unë po prek i pari. lëvizja. E vendose më pas se unë e Ti më prek i lëvizja. pari. Pse kopjon? Ti më prek i pari. Pse kopjon? Pa veç me kopjua? Pse kopjon mua? Veç jo? Pse kopjon ordinerin? Për të bërë një ordiner? Je një ordiner? Po? Apo të pëlqen të jesh një ordiner? Kur e thu ti, ça do me thonë s'ka si Jo, e ke thënë ti këtë për mua. A si farë rëndësi, kur e thu ti për mu, për mu s'ka si farë Unë thjesht po impakti. të pyes, Për mu s'ka si farë impakti. pse po kopjon një ordiner? Për mu s'ka si farë impakti.